4 aqui da tua público. Que hoje a energia é dura para ti, o ano se faixa no fundo do apartamento e do Isla. Ganharás tu ar se propus com a ti. Um prato só se tu gavas fêmea. Mas quem é que é? É veneno staff que gavas um fêmea. Passa gavas um burra. Veneno staff que gavas um fêmea. Se vetëm kamë më të vetëm për puntatën e sotme. Se vetëm kjo është femër këtu? Edhe Albano, se kemi edhe Albano. Erman, ti ke qenë një femër ndër vite, kështu që e di. Okej, jemi gati për të filluar? Jo. Merrni kitarën, Erman. Merrni kitarën Ermal. Sofia juaj Ermal Mamaç, falë. Unë thashë do ikim tani. Ndërkohë, do të tregojmë çfarë ka ndodhur nga janari 2011 deri në sot që është 28 maj 2011. Do e tregojmë me këngë, ju të tjerët do improvisoni. Më mbyllni komunikimin me sallë. Do përpiqem, valse ka ndodhur shumë gjëra. Do përpiqem. U haro. Ulu mi motor, ulu. Se ndodh kë... Se ndodh kështu, ma thoni ju, ma thoni ju. Se ndodh kështu, se ndodh kështu, ma thoni ju, ma thoni ju. Se ndodh kështu. Zonja dhe zotri, tashi kemi marrë mundimin t'ju tregojmë se çfarë ka ndodhur nga data 1 janar deri me datën 28 maj që është sot. Dhe do përjashtojmë vetëm datën 18 janar deri me datën 23 janar sepse s'dua t'ju tregoj. Çe nuk do? Po s'dua. Se ndodh kështu. Fort, fort. Ma thoni ju. Ma thoni ju. Se ndodh kështu. Se ndodh kështu. Ma thoni ju. Me datë 23 shkurt po bia banane këtë tregu. Kishte vajt 900 lek një banane. Kishte shku banane më shtrejt se benzina. Në qo se keni valutë të huaj, ktheheni në banane dhe futeni në bankë dhe ruajni për një. Qo kje? Ja, e së banane pata. Se ndonë kështu, ma toni ju, ma toni ju. Se ndonë kështu, se ndonë kështu, ma toni ju. Ma ndoni unë, se ndoj kështu. Me datë 29 shkurt nuk ndodhë as një gjë, sepse shkurt ishte me 28. Në datën 16 janar, një shoqja ime u pa në pasqyrë, dhe si u pa dhe u pa mirë e mirë, vuri re që nuk i pëlqente asgjë. Kështu që vuri re të bëj hundën, buzët dhe nofullat, operacion plastik. Po, po. Pastaj. Okej, okay, s'pëhem. Me datën 18 mars, Erblini kishte ditë lindjen. Po vetë sa u zhvillua një ndeshje e kampionatit shqiptar ku Blasi Krushti futte bjerë arbitri, futte bjerë pronari, futte bjerë presidenti, futte bjerë vaj president doktori, çka futte bjerë gjithë Shqipëria. Ne do të shkruajmë. Ma thoni ju. Ma thoni ju. Se ndonë kështu, ma thoni ju. Se ndonë kështu, se ndonë kështu, ma thoni ju. Sa po mbaroi shkurti, sa po doli muaj shkurt, hyri muaj mars. Sigurisht që do ditë shkurti ditë të hynte marsi, se po, hyri marsi delsh. Sa ndodhi kur doli shkurti, hyri marsi. Dhe Gjirokastër u vra, di vasi! Shto vite vrasi, e vitur vitja i vim bashkë. Në një ditë nga prilli, që ndodhi? Jo në prill, po me 4.000 shkurt vendosa qoj gruan për t'gjën një drek shumë, një drek në një restorant romantik. Fatura ishte, wow, që atëherë kemi 6 muaj që lajmë pjatat i kërë restoranti për paguar faturën dhe se da një ndodhë. Urime! Se ndonë kështu, ma thoni ju, ma thoni ju, se ndonë kështu. Në datën 19 mars, si ditë pasi Erblini kishte ditë lindje dhe ndodhi ajo gjë me arbitrat, shoqja ime nuk u ngop me operacionet plastike dhe vendosi të bënte këmbët, vendosi të bënte barkun, vendosi të bënte jetë, vendosi të bënte gjoksin, jo bëri njërin nga gjoksi, pastaj bëri tjetrën. Se ndonjë gjë, ma thoni ju,
datë 5 prill hyra në makinën time, kuptova se më kishin vjedhur timonin, po pastaj mora vesh se isha ulur mbrapa. Aaaa, sa budala! Në shtrogën! Në datën 1 maj! Mu da themi unë të fundit, go! Në datën 1 maj mora taksi t'i gjanë Saran, festoja 1 maj në Saran. Edhe unë nisa natën nga ora 12, datën 31 prill, vitarian 1 maj në mëngjes në Saran. Edhe unë nisa nga ora 1 natën, nga ora 4 i mëngjesit, isha me taksi gjilë, ndikua nga te Pelena, dhe i më vëdorë në kofshem sot. Shmenim ke për mua, si Në datën 5 maj, pikërisht në ditën e dëshmorëve, shoqja ime arriti kulmin, vendosi të bëjë dhe flokët operacion plastik. Tani një pyetje kam unë, ka parë njëri shoqën time se nuk po e njoh më. Po dancing. Po. Diku nga maji, diku nga data 10 maj, po thënë kështu, eliminohet nga Dancing with the Stars, Mimoza Vinci. Jo! Jo! Bravo! Lisa? Po? Kjo është një bank super e sigurt. Kamerat tona monitorojnë çdo gjë. Kamerat tona shikojnë çdo gjë. Kanë sy kudo. Punëtorët janë super kualifikuar. Kështu që me orarin zyrtar të fillojmë më njëherë punën. Gjithmonë klienti ka gjithmonë të drejtë. Vetë kam një problem, shef. Mua mos më afro lek përpara se se çka një vesë. Më futen në xhep, më futen në portofol, më futen vetë, të betohem. Do vëm kamera dhe në për xhep, Alisa, kudo? Ashtu shë që, falemderit. Mikrofona, për gjues. E i dalje. Qa emri do i vim se i bandës tonë? Shteront. Ha? Nuk ja vit do të emrin se Sheront. A ta themu një emër? Thuje. Banda kaqurelcave. Ja po qunat e detit. Pse më banda kaqurelcave është bukur, se zbim sy, kena flokë të drejta. Mire ke qetë. He? Shumë mire ke qetë. Qatë ka ngeltur në kësha ndanë? Ja. Kam i stativ mikrofonash. Nuk shkoj unë se Sherondë. Po shkojët është se nena, unë jam familje intelektuale, s'do hytë vjedhi pari. Vjezor, më burë, a kupto, vjezor, Sherondë, me i shku tjetrit. Unë kam prit profesora, më burë, si të shkojnë vjetë të shi? Ishim vlaj. O me lale, o. A e titi që nga fera del trëndafili, nga trëndafili del qëmbi, nga qëmbi del patatja. Marin pataten, pas ta e pim të patatet skuqme. Dalin pas ta e hop dhe kryot hamburgeri. Unë ku jam, më vla? Ti e hamburger. A unë jam hamburger, mirë. Mirë iki parë, iki im, na iqe emocionën se kom turp. A më foto ma! Zotri, ku shkone? Dal! Jo, ndal ti, më zotri, banka është e mbyllur, nuk është hapur akoma. Oh? Po. Hapet në orën 9, më zotri, është ora 9 pa 4 minuta. Na falje. Ja. Ska për, hajde për 4 minuta, hajde për 4 minuta. Melisa! Po. Me tak, ha. Me klientat, me tak. Më fal. Tjetri mund jetë një investuar shumë i rëndësishëm për bankën tonë. Kjo shumë të drejtë, po dhe orari ka rëndësinë vetë, shef. Me tak, në orën 9. A fliqe më burë. Ha. Të fliqe unë ty. Pse? Djeva shumë ngushtë aty brënda. O më lalë, ha. Banka nuk ishte hapur akoma. Sa do? Do edhe një 5 minuta. 5 minuta? Na ke fliqë. Më tuk vetja si hajtut ordiner. Ka regla. Respektohen reglat. Ik se do ta provojm. Ik. Dil shumë. Mos shko. Po lene tash. O Sheron. Kam turp po do shkoj. O Sheron. Kam turp po do shkoj. Julo, pistoletën. Po zotri, ku shkone? Eh? Ku shkon mor zotri? Du lek. Nuk po të të reqesh do të tek, zotri pa vajtu ora 9. Edhe ai du të kishe qënë të kishe pritë. Melisa! Melisa! Që është kështë jam e klientët? Do, moj motra tone. Ke ardhi qik shpejt. Eh? Du të kishe ardhi qik më vonë.
Pse ke ardhë kaq shpejt? Me vjet. Me vjet bankën. Po. O Elisa, shikon. Zgjoti ti që më zgjet vjedhi bankën. Ku ti gjejmë një klientët si ky? Ti gjata. Ordo. Të shkojë ora 9, të hapet dera, futu, vjet bankën, papaqi për ti kur e ke blerë, e ke lënë aty të ndezur. Jo, do ikim me vrap. Ja. Më fal. Nëse s'ke papaqi me vete, më vjen shumë keq. Nuk do ndihmojmë dot. Ne ka bllokuar policia. Dëgjoj tash ti. Do të vjedhësh bankën. E pa. Hajde në orën 9. Ë? Hajde në orën 9. Ha, mirë. Ha. Edhe ajo është një familje intelektuale, shem. Era sjetu pa prindi mos më hajte këtu, morë vesh mora thuaj. Mo Elisa. Okej, okay, u mbyllaj mobet. Çapo. E kupton që të shikojmë çdo moment? Ç'është që sjellën me klientët këtu? Klienti ka gjithmonë të drejtë. Po ju vetë ne kemi besim te klienti, edhe pse ja lidhim si lëvizje me zinxhir. Po ju vetë do të morë shef që ti rrihepin. Edhe un po bëja fazën e parë. Ti rrihepin po me stil, me qytetari, janë hajduta, po kanë personalitet. Kan kan normë, një princip. Urdhë. Urdhë. Erdhi ora 5 minuta mbrapa. Të hym? Urdhëroni. Ju falënderit. Urdhëroni. Urdhë. Urdhë. Lekë. Ore. Ku futesh kështu ti, more? Pse? Po si futesh kështu në bankë njerë, pa thonë mirë dita, pa... Pa pa që normal njerë, po ku vjen i veshë kështu në bankë njerë? Së në folë shumë. Në kapë ngushtë. Ullë, ullë, ullë. Si është puna të shi, se shi neve jemi banda kaçovelcave. Sa lek doni të shi? Sa dum, vajdo? E bja 7.000 euro. Sa? 7.000 euro të vogla. 7.000 euro, okej, 7.000 euro. Pak shpejt, pak shpejt se po vje policia se kemi lejmru vetë. Shumë shpejt. Tani, firmasni që të dy. Sa shti? E mërë qysh, mërë qysh. Sa kalat. Kaj shkollaje? Shumë kolaje. Ej, igoja ko kur i mashim legët. Këto lapi, që i matri gjyshi. Skidrako, mjatro, që... Shqip është kjo pa? Signature, kjo signature. Signature. E, mërë qësh, mërë qësh. Keni 18% interes. Po? Po, dhe të këtheni qdo muj. Pra kjo si mujor është 600 euro në muaj. Shumje. Në qovë se pas 10 vjeqë, ju nuk i sidhë një kolekt, ne vim ju sekrestojmë shpinë, që atë keni përmëna, nuk ka problem. Po. Ka qishte? Ka qo? Do ikim ne! Po se policit! Po pse, po se sta da dhe një kafe, gjithoj, një të dhamë. Ja, pistolete po jo le këtu. Regu, harum do më thonë. Kuptova që është anodhi, po... Do të thot jemi në regula, po... Duket se morëm kredi, vla. Qarë thonë? Në qovë se intereson të bëjmë një kredi tjetër, të merë një 100.000 euro, lani 60.000 euro, na keni 20.000 euro pra porqë. Ta shi, me këte që do morim, ne do paguim këte vjetrën. Po. Do më thënë, do zhytemi akoma më shumë. Po, së do zhytesh grob. Alo, ma! Jom të banka të vjedhë. Ajde, merë!